Mirë se erdhët. Kënaqësi që në Rezi Dielli kam një kolonele e cila mban këtë grad të post si e vetmja shqiptare kolonele në forcat ajrore amerikane dhe mbi të gjitha vetëm 1.8% e oficerëve mund ta marrin këtë grad. Kënaqësi që në këtë pozicion kaq të rëndësishëm, në këtë post kaq të rëndësishëm është Suzana Gjekaj. E lindur e rritur në Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të na tregojë mbi karrierën e saj në Amerikë edhe si stomatologe. Mirë se erdhët. Kënaqësi që ju kemi në Rezi Dielli. Shumë faleminderit, mirë se ardha. Po lexoja edhe një status nga ambasada shqiptare në Amerikë, e cila ju përgëzonte mbi këtë pozicion të rëndësishëm që ju keni arritur në karrierën tuaj. Pra ju tashmë jeni kolonele Suzana. Sa punë ju është dashur për të arritur në këtë post kaq të rëndësishëm, se dua ta theksoj edhe një herë që vetëm 1.8% e oficerëve mund të arrihet për ta marrë këtë post në forcat ajrore amerikane. Sa e vështirë ka qenë për ju, cilat kanë qenë sfidat, më tregoni pak. Kanë pas shumë sfidat, se ishte ashtë jeta, nuk është aq i thjeshtë me marrë atë gradën, por edhe janë sfidat për më shumë se 18 vjetë, si më tha. Ju keni lindur në Amerikë. Familja juaj është me origjinë nga Malësia e Madhe, apo jo? Po. Që janë transferuar ose kanë emigruar në Amerikë në vitet? Babi im ka emigruar me vitin 1971. Ai kanë në Itali për një vit përpara. Ai ka dalë për Malezi aty dhe nana ka ardhur me familjen saj në 1969. Prej atyre viteve, familja jeton në Amerikë, ju lindi ju, keni vëllezër motra të tjerë? Po, një familje madhe? Po. Unë kam një vëlla, 2 motra, po dhe unë kam 64 kushërinj të parë. 64 kushërinj të parë. Të shpërndara në kënd botës, besoj, këtu në Shqipëri, në Amerikë? Po, to edhe Malezi janë Australi i kështu, por na jemi shumë familjen e anës babs, na jemi shumë në Detroit, edhe familjen e nanës janë në Florida. Por na jemi shumë afër një gjys kilometra njërin e tjetrin, na jemi rritë shumë bashkë, nuk janë se janë kushërinj për mua, por janë vllazën e motra. Besoj familja ka ndikuar shumë tek ju për të ruajtur gjuhën, për të ruajtur traditat, për ta njohur Shqipërinë, për t'ju prezantuar me historinë e saj, me zakonet dhe traditat. Jeni një komunitet në cilin shtet jetoni dhe jeni një komunitet i afërt shqiptar aty për të folur shqip mbi të gjitha. Për këtë i zëmalli. Po, na jemi në Michigan, Detroit, edhe na jemi shumë e ngushtë komunitetin, do herë na ndoshta tepër ngushtë. Mësojnë dhe flasin vazhdimisht shqip? Po, testojnë shqip? Po, jo vetëm me flas shqip, por vetëm të danë tradita, të dinë në lutin festat, si më kanë në Shqipëri edhe mesha kishës ashtë në Shqip. Çfarë të pëlqen më shumë ty nga traditat tona shqiptare? Dhe sa shpesh ke qenë në Shqipëri? Vjen shpesh këtu? Jo shpesh, jo. Këta është në dytën herë që jam këta. Herë dytë gjithsej që vjen në Shqipëri? Po. Herën e parë ke qenë si një vajzë nga Malësia e Madhe, si një stomatologe, këtë herë vjen në një grad të lartë si kolonele Suzana. Po. Por jam si kolonele, por jam vetëm Suzana. Din, si më ka një ditëlindje e ti shtoj një vjetë, por je esoj, ti je kushje, si më tha. Tjetër, për me lejë në Amerikë, atë vendi për mundësi, edhe për këta jam shumë, si më tha, grateful që jam lind aty. Se më di se nuk isha lind një tjetër vend, nuk isha ketë. Por edhe unë kam mujtë me shetet të botën, por nuk kanë rruga e letë, edhe sepse na jemi një komunitet shqiptar shumë e ngushtë, femnat nuk largohen prej shtëpiet, vetëm kur martohen. Edhe kur unë kam vajzë, 18 vjeç, 2001, kanë shumë rallë edhe me shkon në universitet, duhet me shkon të buri. Edhe prindë, çka jetë të por unë kam ditë gjithmonë, unë du me shkon në universitet, Të kem një karrierë të gjatë. Po, me marrë rrogën e vetit edhe
mu me baj vetin, jo me kanë, si me Pra me thajnë. qënë e pavarur, si nga ana financiare ekonomike, po ashtu edhe për të zhvilluar karierën. Jo vetëm kaq, po studimet e tua shkuan edhe për stomatologji, në degën e stomatologjisë, duke qenë shefe e urgjencës pediatrike apo jo në forcat, në bazën e forcave ajrore. Për 11 vjet, unë kanë stomatologji për tetana dhe për të Për gjitha moshat, edhe për bazën ushtarake. Edhe ma shumë bazën ushtarake. Si është ndjerë familja juaj për këtë arritje të jashtëzakonshme? Ne quajmë arritje se na bën shumë krenare që një shqiptare mbi të gjitha, një vajzë të marrë këtë pozicion të rëndësishëm në forcat ajrore amerikane, si kolonele. Shumë faleminderit për këta, se edhe po familjen janë shumë krenar me mua, por për këtë moment unë jam shumë që ditëm për të mira, si me tha, se të tanë shqiptar nga diasporit të shqiptar, nga Shqipëria, nga edhe Malësi, Maqedoni, shumë njerëz e Kosovës kanë shkruar mua, wow, se nuk më ditë se edhe tjerët mund me kanë krenar për mua. Ata nuk një kush jam edhe janë krenar, edhe wow. Tani që je një kolonele, ke poshtë vetes një mjeca oficerë të tjerë, apo jo? Sa të ka transformuar, ose të ka ndryshuar, ose sa ke filluar të ndryshoj, të forcoj edhe në karakter ky pozicion? Duke qenë se gratë, vajzat janë më të brishta edhe këto pozicione, nuk e di sa të kanë ndikuar dhe të kanë ndryshuar ty. Unë besoj se nuk mund me tha se femnat janë ma e mbrishma, se na jemi shumë e fort me met, edhe na jemi shumë e fort me vëllnet, edhe na kemi, për mua femnat janë ma e fort, na nuk jemi, si na thojmë, si petula. Na kemi nishme, jo, se femnat shqiptar, edhe kur jam e mbotë, e njefton me ta, ata janë i fort, edhe jo vetëm në shtëpi, për jashtë shtëpi, banë shumë gjarat, edhe na kemi shumë potencial, për do të me pasat mundësi me fitua atë potencial. Për fituar dhe për të treguar potencialin që ne kemi së brendshme. Çfarë ndjesi, çfarë emocionesh ke kur je në ajër, në helikopter? Dhe cila është puna jote konkrete? Për mua helikopter, ma shumë se avion, është shumë jo me tha mrekullueshme, por ke shumë adrenalin, se ke mundësi që të përveç se të punosh, that lift up, kur like, wow. Edhe je shumë afër tokës, nuk je actually larg, të mund me she tokën për një tjetër, si me ke një zog. Edin, që fluturon dhe ti je në mbikëqyrje të situatës edhe të sipërfaqeve. Ka të tjerë shqiptar në bazën e forcave ajrore? Po, kanë. Unë di 3, po unë di se janë 4. Për tje 3, unë kam bate kimin me ta. Jo vetëm, jam vetëm në telefon, aja është tani në Korea Sud, dhe është një që kam takuar me ta kur kanë në Itali, por edhe është një femën, ajo ali në Shqipëri, edhe ajo është stomatologji, e kam një Marita Zguri, edhe priherna edhe ajo kam arrit me gradin kolonele, sa shumë fantastike. Dhe ti ja uron kështu nga ekrani për ta kapur këtë pozicion të rëndësishëm. Shoqes dhe mikes tënde. Po, ajo është shumë e mirë, vajza shumë e mirë, dhe ajo bën shumë punë në forcat ajrore, dhe ajo ka shkuar edhe më besoj në Afganistan, për nuk di shumë mirë, po ajo 2 vjet më besoj edhe ajo ka më marrë gradin. Tani, të ndash këto 2 profesione, si kolonele tashmë emëruar, po edhe dentiste. Janë 2 pozicione shumë të ndryshme me njëra tjetrën. Si arrin që të krijosh atë ekuilibrin e të dyja pozicioneve? Po, por është vetëm cilën rol jam në atë kohë, e duhet me bërë detyrën për ata, si më tha. Por, unë pëlqen shumë kur jam, si me kanë si shefi, se mund me një mod tjetër njerëz, edhe ti marret shumë krenar kur ti jetë pa ato tjerë të rritin, si më tha. Po, ma shumë ti,
ma parë dhe dentista stomatologjist, edhe aty jam ma shumë në komodë, si me tha, se ata është dëshiri jame, me një mo njerëzit që kështu. Kur e ke shprehur që je me origjinë shqiptare në ekipin e forcave ajrore? Gjithë kush din, sepse edhe kam bijamin në uniform gjithmonë, edhe është një bijamin që ata nuk din, nuk ka shku asnjë, jo. Në Amerikë edhe do shtë edhe në botë, si me tha. Por ata e Michigan janë atë shumë shqiptarë, sa ata din priher na si... Nga mbiemri, në cilën zonë të Shqipërisë ke lindur? Je ti shqiptar? Po, jam, por jashtë Michigan, okej, jo, a hujt, a je Polak? Jo, nuk jam Polake. Jo, kjo është, bijamin me, shqiptar. Edhe, a gehi është silent? Jo, nuk është germi kështë silent, je ani germ, edhe për mua është një moment shumë e bukur se unë mundi me... Ke mund të thuash, ke mundësin për të thonë... Po, edhe mund me folë për origin tame, edhe sa bukur është edhe gjuha, se anglishtja pak e vështirë, se nuk është si a shkru me gjithmonë, për Shqipen... E drejt, e drejt. Ardhja juaj në Shqipëri ka një sunim këtë herë? Keni disa ditë që po qëndroni në Shqipëri, keni shkuar në Malsi, besoj, në vendlindje të prindërve, në vendlindje e prindërve, se ju keni lindur në Amerikë. Po, babi im gjithë cilën vjetë, a e kthehet se ajo është tani në pension, a e mund, a e shkon për gjithë cilën vjetë, kthehet Malizi, se na kemi festin, ma parën javë të torë, Zoja Trishit në athiri, edhe a e gjithmonë kthehet aty në të shtëpia tina, ku alje aj. Çfarë të pëlqen nga dy kulturat, nëse mund të na veçosh diçka nga njëra dhe diçka nga tjetra? Po, na kemi folë pak për këtë, se për Amerikën, për mua është se është vendi për mundësi. Këtë është shumë të mirë. Për anën e shifës shqiptarët, është se na jemi shumë për familjen, na jemi shumë bashkë, qëtër njërës nuk janë një kështu, edhe nuk kam ditë deri vonë, se ata nuk janë afer me familje, nuk janë afer me vllazën e me motra. Edhe na jemi shumë mirë për mirë pritës. Më besoj në tanë bote, na jemi këtë fantastik, shqiptar për mirë pritës, se edhe me shko diku tjetër, ata nuk lypin, a doni një gotë ujë, asë gjabë. Faleminderit edhe për mundësin që na dhe, për të njohur, edhe ishte kënaqësia jonë të kishim në Reze Dielli. Faleminderit për të ardhes, këtë mësim, më falë. Për pranimin tuaj këtu. E vlerësoj shumë faktin se edhe ju keni agendën tuaj. Do të qëndroni shumë në Shqipëri? Këtë është një pyetje që nuk është aq i lehtë, sepse tani në Amerikë, qeveria mund me pas një, si me thonë, shutdown, edhe më kam mësua sot, me pas një shutdown, unë duhet me njësë nesër, ma pare në avion, po mos me pa një shutdown, unë jam këtu edhe një javë ditë. Qartë, do të thonë, është në pritje të shutdownit. Ja, në një moment. Falenderoj shumë edhe një herë, të uroj qëndrim të këndshëm në Shqipëri dhe përgëzime për postin si kolonele. Për mirë pritës, për mua këtu edhe, po. Ishte kënaqësi të bisedonim së bashku. Ne ju falenderojmë që na keni ndjekur, vazhdoni të qëndroni në programin e Report Televizion. Mirupafshim, shihemi nesër.